Gazeta Zviceriane në gjuhën Shqipe, Le Canton 27, ka bërë një investigim për Dubajin, si është jetosh atje. Numri shqiptarve në Dubaj besohet se arrin deri 5000 gjatë sezonit të pushimeve. Ambasadori shqiptar në Emiratet e Bashkuara Arabe deklaron se shumë shqiptar janë prezantuar me mjaft sukses atje. Ka edhe student shqiptar që studiojnë kryesisht teologjin, financat, mjekësin, biznesin apo ekonomin. Por një numër vajza shqiptare shkojnë në Dubaj si eskorta. Disa prostituojnë për të siguruar jetesën. Shumica mendojnë se me këtë rrugë do pasurohen lehtë dhe shpejt. Me një popullsi prej 3 milion banorësh, mësohet se në Dubaj ndodhen 50.000 punonjësit e seksit. Në vitin 2006, Emiratet e Bashkuara Arabe dobuan 4.300 të tilla. Numri prostitutave është i lartë nga vende si Rusia, Ukraina dhe Serbia, por nuk mungojnë as shqiptaret. Mësohet se rreth 500 vajza shqiptare gjenden në Dubaj për të shitur shërbime seksuale. Në qershor 2023, Reuters publikoi një investigim të titulluar Si tortura, mashtrimi dhe mosveprimi mbështesin industrinë e rrëzuar trafikimit të seksit në Dubaj. Dubaj duket sikur ofron vetëm luks dhe shumë para, por realiteti është ndryshe. Shumë vajza kërcënohen se do t'i vrasin, do t'i varrosin në shkretë të tjerë, nëse nuk binden. Sipas një raporti, rritja e prostitucionit në Dubaj është e dukshme dhe vjen nga pabarazitë ekonomike, zbatimi i dobët i ligjit dhe tërheqja që po i bëjnë Emiratet popullsive të ndryshme, duke u hapur çdo ditë e më shumë.